pra që janë kontribusit më të mëdhej për mbajtjen dhe funksionalizimin dhe funksionimin e vazhdueshëm të administratës publike, të shërbimeve publike, mësusit, zjarfiksit, policit, ushtarët, administrata publike, pra profesionistët që punojnë këtu, të përfitojnë më së shumti nga kjo rritje. Parashihen dhe si do duket pra paga me koeficientin e ri, nga janari pra parashihet rritja e pagave, por jo si që ka qenë rëndon pra që të rritet vlera e koeficientit dhe proporcionalisht të përfitojnë të gjithë, për kësaj radhe kemi vendosur që bugjeti i maksimalizuar për rritjen e pagave, pra kemi shkuar në maksimumin e lejuar si pas ligjit, e falë rritjes ekonomike edhe kemi pasur hapsir të mjaftueshme besoj, dhe atë bugjet që kemi pasur në vend që ta shpëndajmë proporcionalisht, pra tek të gjithë me përqindjen e njëjtë, kemi vendosur që ta shpëndajmë në vlerë absolute, ku pastaj nëse përkthehet në përqindje i bie si që prezentoj edhe kryeministri, ku për disa pozita që kanë pagat më të ulta, rritja në përqindje i bie shumë e lartë, kurse për pozitat e larta drejtuese, rritja mund tjetë 5, 6 apo 7%, varësisht nga niveli i koeficientit. Kësisoj, edhe po e ruajmë qëndrueshmërinë fiskale, por edhe po sigurohemi që ata, pra që janë kontribusit më të mëdhej për mbajtjen dhe funksionalizimin dhe funksionimin e vazhdueshëm të administratës publike, të shërbimeve publike, mësusit, zjarfiksit, policit, ushtarët, administrata publike, pra profesionistët që punojnë këtu, të përfitojnë më së shumti nga kjo rritje. Gjithsesi, edhe në diskutimet që kemi pasur me partnerët tonë ndërkombëtare, saktësisht edhe me Fondin Monetar Ndërkombëtar, pra ka qenë një negocim i vazhdueshëm në mënyrë që ata t'i bindim dhe fal disiplinës fiskale dhe maturisë sa i përket politikave fiskale që kemi tregu në 4 vitet e fundit, ka qenë më e lehtë që të bindem, pra që të shkojmë me këtë verzion. Normalisht që rritja pra bëhet në dy faza apo në dy hapa, në mënyrë që të mundësohet edhe përfshirja brenda për brenda kufirit buxhetor. Pra si që theksoj kryeministri, fillimisht pra rritja do të bëhet me gjysëm njësie të koeficientit nga janari, pra nga pagat e janarit, apo përkthyrë në vlerë monetare 55 euro brutto për gjithë të punësuarit, kurse nga korriku pra hynë në fuqi edhe pjesa e dytë e rritjes, pra gjysma tjetër e koeficientit, për të rezultuar në një koeficient të plot, pra 110 euro shtesë për si cilin të punësuar në sektorin publik rritje e pagës. Në vazhdim, mund të shohim për shembull edhe disa shembuj të disa prej pozitave kyçe, që janë shumica prej tyre, pra mund ta shihni sa është koeficienti tash dhe sa rezulton paga bazë, pra pa shtesat e përvojës punës dhe shtesat tjera që mund të parashihen, dhe si do duket pra paga me koeficientin e ri, si dhe rritja e shprehur në përqindje. Pra si që shihni ka rritje prej 17.85% të azem për mësusin dhe ushtarin, e deri në 20% për policit, zjarfiksit, infermierët. Duhet kemi parasysh që ka dhe pozita me koeficientin 4, pra punëtorët teknik, për cilët rritja e shprehur në përqindje do t'i bie mbi 25%. Dhe më thonë, kemi dashur dhe jemi siguruar që ato para që i kemi pasur në dispozicion, që kanë rezultuar si rezultati mirë menaxhimit të buxhetit për këto 4 vite dhe mirë menaxhimit e rritjes së qëndrueshme ekonomike, të shpëndajmë sa më shumë të ata pra që kanë pagat më të ulta, në mënyrë që edhe në vazhdim të zvoglojmë hendekun në mes të pagës më të lartë dhe asaj më të ulët në sektorin publik. Edhe në slajdin tjetër, pra keni edhe informatën që po ashtu u tha, pra nga janari 2025 shtohet 0.5 njësi koeficienti për gjithë punësuarit, kurse nga korriku 2025 shtohet edhe 0.5 njësi koeficienti tjetër, pra në tërsi një koeficient për së cilin të punësuar në sektorin publik. Pra kjo është çfarë kemi arritur të bëjmë, e që po besoj është një lajm tepër i mirë për gjithë të punësuarit në sektorin publik, sepse kemi dëgjuar kohëve të fundit që ka pasur premtime të paqëndrueshme dhe të pasakta që nuk përkojnë as me realitetin buxhetor e as me ligjshmërinë dhe kornizën ligjore, mirë po kësisoj ne po arrim që duke ndryshuar formulën, pra e kalkulimit dhe formulën e rritjes, rritja të shpëndahet më tepër pra tek ata që kanë pagat më të ulta si përqindje pra edhe mbi 20% e deri në 25% apo 30% për disa raste specifike. Tani ekipet janë duke finalizuar, si që e theksoj edhe kryeministri ligjin e bugjetit, dhe përbesoj që sa për ta kemi gati, ditën e nesërme mund të dhe të firët mbledhja për ta proceduar më tutje në kuvend, e që pastaj janë procedurat që i parashe kuvendi. Sa i përket numrave, ne kemi numra, pra kemi ende shumice në kuvend, me gjithë pra lëvizit e fundit që ka ndodhur, për gjithsesi besoj që ligji i buxhetit, duke qenë një ligj tepër i rëndësishëm dhe jetik
për shtetarët e vendit, për shërbysit publik, për pensionistët, pra nuk do të bëhet pjesë e betejës politike apo e ndonjë fushate zgjedhore, sepse është ligj i cili duhet të kalohet me patjetër në mënyrë që të mirëmbahet dhe të ketë vazhdimësi në funksionimin e shtetit. Faleminderit.